në konferencën e përbashkët për shtyp që patën me Albin Kurtin, kryeministri I Holandës Mark Rutte dhe kryeministri I Luksemburgut Xavier Bettel, ripërsëritën dhe njëherë thirrjen për ulje të tensioneve në komunat e veriu të Kosovës. Mark Rutte, kryeministri I Holandës, deklaroi se nuk ka kuptim që të drejtohet gishti tek fajtori në këtë situatë tensionuar. Ai bëri thirrje që Serbia dhe Kosova të përmbahen marrëveshjes së arritur me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Nuk e di se çfarë kuptimi ka që drejtojmë gishtin tek fajtori pasi kjo gjë nuk e lehtëson situatën. Në shkurt kemi pasur një marrëveshje dhe duhet punojmë në të gjitha hapat. Serbia thot se Kosova nuk ka implementuar gjithçka që ka premtuar dhe anasjelltas. Keni bërë premtime të dyja palët, është koha që ti përmbushni këto premtime dhe ti përmbaheni udhërrëfyesit të planit të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Kryeministri I Luksemburgut Xavier Bettel deklaroi se nëse kjo situatë shkon drejt një konflikti, atëherë nuk do të ketë fitues. Stabiliteti është në interesin e të gjithëve ne, nuk do të ketë fitues nëse ka konflikt. Historia I ka treguar këtë gjë. Në këtë konferencë për shtyp, kryeministri I Kosovës Albin Kurti deklaroi se ai e ka theksuar gjithmonë se sa e rëndësishme është që palët të respektojnë marrëveshjen e arritur në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Në lidhje me dialogun për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, kam theksuar se Kosova është e përkushtuar për marrëdhënie të mira fqinjësore. Ne dëshirojmë zgjidhje evropiane dhe për këtë e kemi marrëveshjen bazike të 27 shkurtit në aneksin e zbatimit të 18 marsit, për të cilën dëshirojmë të zbatohet në plotni, pa vonesa dhe pa kushte. Kreu I qeverisë së Kosovës deklaroi se pas ditën e kësaj të martë do të pres në një takim të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, për të diskutuar më tepër sa I përket situatës së tensionuar në veri të vendit.